Ja čo? Zdravím, že jsem Petr Vícem, až ty kompaní, če jako lidé bez komuna mohu jít píšem. Ale sikur, že kompaní kýra, če kam problémy, sikur ještě jiný moc per dýmy, per angažíme, per děcha, če nech nejde jimu, je v tom. Kompaní je jako dočinu kapitolu, to pan suvar, pokáme se pohra, až dočinu čin, ale Vaš nom teče na salon? Jo. A veš? Ja sam Mitrovica. Da sad, hubi tu uvijek, ja sam od milijon prijazvan se ovaj cijek. Hubi tu uvijek, ja me veri im šta... Kja zvrtni ne se je keni gjallë për qënë të humbje të ujtë edhe në New York, nuk e zvrtni edhe ne gjallë për qënë që një barazo. Na, faktisht nuk kim qohë, se nuk e dina aso për qënë qatë më të cenë. Pra, këtë arsio është një shumë a i lirë, nuk e dhe... Se e më gajtë edhe ujtë, ashe, komplet. Kënë shpa lirë, ta më apo shku nga të? Ne erdhëm sot gjithashtu edhe për ta komunikuar dhe edhe vendimin e qeverisë dje që është marrë, ku janë da diku rreth 810.000 euro për subvencionim të sjellësit e Mitrovicës, u sjellësit e Mitrovicës e ka një rast ma specifik normalisht si që tha, sepse ka humbje diku rreth 1 milion euro nga furnizimi me Verion, dhe kjo shkakton probleme zinxhirore edhe me furnitorin që është Iber Lepensi në këtë rast, dhe problemet zinxhirore po përshkaktojnë probleme në funksionim të mirëfill të ndërmarrjes. U pajtuam që në fillim të janarit apo në mes të janarit do të ulemi së bashku me Iber Lepensin dhe Sjellësin e Mitrovicës që diskutojmë një veprim punë ma fat gjatë në mënyrë që të evitojmë problemet të mundshme nga të dyja ndërmarit. Por gjithashtu, unë e mora përsi për që të shikoj se si ka mbetur puna që Sjellësin e Mitrovicës nuk ka investime kapitale, do të mundohemi që me çdo kusht të rrisim investimet kapitale në këtë komunë. Ka qenë një komunë diskriminuar vazhdimisht, ku dim që ka dhe problemet e ndryshme politike. Po ashtu ne, së bashku me një qeveri, me qeverin hungareze, një kredi të butë kemi marë për trajtimin e ujërave të zeza në komunë e Mitrovicës, një kredi rrëth 25 milion euro, cila para shëtë që ta mbyllë punën e trajtimit të ujërave dhe ta regulloj ambjente në këtë aspekt. Por, ne do të shikojmë edhe mundësit tjera me kredit të tila që të financojmë mundësisht edhe zhjimin e rjetit dhe regullimin e rjetit aktuale. Si do mos në qenët të qytetit një gëp për 2 km që është me asbest, i cili duhet të ndryshohet dhe të bëhet si pas normave dhe standardeve më të reja. Falendrojmë Ministrin e Zhvillimit Ekonomik, si edhe kryetorin e Mitrovicës që kanë gjithë ku me orë me vizitu e ujësirës e në regjinat Mitrovicës. Këtu jena prezencë në fabrikën e trajtimit të ujtë në Mitrovicë, në Shqipol. Sigurisht që me Ministrin edhe me kryetorin e diskutum shumë sfida, shumë probleme që e kohë ujësirës e Mitrovicës dhe që në përcilën edhe në talmen. Problemet ma theksume jenë furnizimi i qytetarëve të Veriut me ujë, të cilën her pasere Ministria ose Qeveria për në ndihmonë, jënë sfida e cilat reflektuin edhe në inkasimin në jug edhe në komunat tjera. Kemë disa prioritete në investime në regionin Mitrovicës e theksova shqetësimin tem që në regionin Mitrovicës asnjë investim kapital nuk është bodër e mesot nga Ministria Zhvillimit Ekonomik. Kërkujmë të ardhmen që Ministri më fokusu në regionin Mitrovicës sepse është një region që ta që politikisht specifik, maj varfër edhe kërkoj që Ministrit këtë mirë kuptimin që në talmen fokusuhet ma shumë në regionin e Mitrovicës.